Përshëndetje. Sot në lëndën e gjuhës shqipe për klasën e 5 do të marrim dy tema dhe ato janë. Do të flasim për tekstet jo letrare dhe analiza që do të bëjmë në këta tekste nuk është gjë tjetër veç se librat e gatimit dhe si temë të dy do të kishim shkruajmë një recet gatimi. Dhe pse është lënda e gjuhës, ju e dini shumë mirë që ne në klasë të 5 të zhvillojmë dhe lëndë të tjera që ne lidhin dhe na menaxhojnë aftësitë tona personale. Pra ndër vite ne kemi punuar dhe menaxhuar së bashku dhe lëndën e aftësimit teknologjik, në të cilën kemi mësuar se si të aftësohemi për gatimin, të kuptojmë dhe të ndjekim disa rregulla lidhur me të. Por prap me gatimin e kemi përdorur në matematik disa orë tepër të bukura, tepër aktive, tepër të këndshme. Tek na është dashur të flasim për masën, për mënyrën se si kryhet matshmëria e saj dhe pse jo të kemi bërë ndonjë kek të vogël në menaxhim. Do të kishim dhe do të shikonim si fjalë kyçe fjalët recet gatimi, përbërës të kësaj recete. Do të filloni me sallatra, ëmbëlsira, gjellëra tradicionale e kështu me radhë, pra shkurt do të flasim për një nga kulturat më të lashta dhe më të hershme. Do të flasim për gatimin, do të flasim për mënyrën, por dhe lidhjen e tij me atë çka e lidh me gjuhësinë dhe me vlerat e saj. Do të rikujtojmë të tërë së bashku tekstet jo letrare. Dhe nuk është gjë tjetër, veç se një tekst udhëzues ajo për cilin do të flasim sot dhe është recetat e gatimit dhe librat e gatimit. Por ajo çka do të marrim dhe do të mbajmë mend nga e shkuara është që tekstet jo letrare janë teksti argumentues, teksti informues, teksti udhëzues dhe teksti përshkrues. Pse e kam bërë ndryshe me ngjyrë tekstin udhëzues? E kam patur një synim. E kam patur një synim pasi ajo çka do të marrim dhe analizojmë sot bën pjesë në tekstet udhëzuese, bën pjesë në strukturën e tyre. Dhe një tekst udhëzues nuk është gjë tjetër. Ai ka veçoritë e tij të përmbajtjes. Te ka veçoritë e tij të përmbajtjes ai ka dhe tregon rregulla, bazohet në rregulla, ka formën e tyre. Dhe tek është një tekst udhëzues dhe në veçoritë e tij të përmbajtjes ai ka norma, ka udhëzime, ka ligje, ka qartësi. Tek synon qartësi, duhet jetë i kuptuar dhe i menaxhuar nga të tërë. Nga të tërë individët që do ta lexojnë atë dhe tek ka prezent kronologjinë e tij në renditje të fenomeneve dhe të veprimeve që kryen, prandaj quhet një tekst udhëzues. Përveç veçorive të përmbajtjes, teksti udhëzues ka dhe veçoritë e tjera. Pra veçoritë e tij gjuhësore, në veçoritë e tij gjuhësore një tekst udhëzues nuk bën gjë tjetër veç se ka një leksik teknik, pra terminologjia e përdorur në të është në bazë të strukturës për cilin ai analizon, flet dhe menaxhohet në vetë të tretë, pra do të bëni këto, do të merrni atë. Çfarë ka tjetër? Përdore në të shumë folje të modelit mund, duhet, realizon. Çfarë ka tjetër? Ka shumë leza? Ka formë urdhërore, ka formë lidhore dhe në fund fare. Foljet dhe format e përdorura në të janë jo veprore. Shkruaj një recet gatimi. Do të flisnim për tekstet e gatimit, do të flisnim për mënyrën se si ata funksionojnë dhe për vlerat që mbartin në vete. Tekstet e gatimit janë pjesë e teksteve dhe veprave dhe veprimtarive të shkruara dhe të ruajtura në çdo vend. Edhe në Shqipëri. Edhe në Shqipëri ka zonja dhe zotrinj të cilët janë kuzhinierë të mirë, menaxhojnë bukur strukturat e tyre të profesionalizmit dhe tek marrin dhe pasojnë në librat e tyre recetat të cilat i përdorin, nuk bëjnë gjë tjetër veç se ne anvisave na ndihmojnë në strukturimin e drekave, veprimtarive, mënyrës së servirjes së ushqimit e kështu me radhë. Në tekstet e gatimit, personalisht po ju them këtë, nuk ma merr mendja që të ketë familje të mos e ketë marrë një të tillë ndonjë zonjë për të mësuar mënyrën se si gatuhet, mënyrën se si ndiqen hapat për gatimin dhe kjo mund të ndodhë shpesh qoftë në kuzhinën tradicionale dhe qoftë në kuzhinën të cilën ne konsumojmë në jetën e përditshme, por dhe atë internacionale. Pra, kulinaria çfarë është? Kulinaria, gatimi, pra ajo çka ne menaxhojmë me ushqimin, është kulturë.
Edhe kjo vjen nga lashtësia, vjen nga breza dhe është përsosur. Tek njerëzit janë udhëtar nga një drejtim në një drejtim tjetër, tek shkojnë si vizitor diku, marrin nga atje dhe shijet e ushqimeve të cilat provojnë, dhe ndoshta do të donin ti kishin pjesë të menaxhimit. Për shembull, nëse në pjesën e parë ju janë dhënë gati 1000 receta gatimi të bëra nga një zonë që njihet në kulinarinë shqiptare dhe ka libra pambarim për këtë gjë, qoftë për kuzhinën tradicionale shqiptare dhe qoftë për atë të updateuar dhe të ngritur bukur në vitet e fundit. Kuzhinërat, mënyra e gatimit recetave të ndryshme mund të jetë, duke qenë që ne jemi mesdhetar, ne na shkon për shtat dhe ushqehemi dhe kënaqemi tek provojmë një pjatë të kuzhinës italiane, të kuzhinës greke, të kuzhinës spanjolle. Janë shije që ne i kemi të njohura, të kuzhinës turke, por se nëse do të na thuhej që hajde të shkojmë në një restorant meksikan, një restorant indian, ku erëzat janë pjesë e fortë e gatimit, jo të tërë kanë përshtatje për ta preferuar këtë ushqim. Për shembull, qoftë edhe kuzhinën kineze. Tek provon dhe ti zgjedh të provosh kuzhina dhe pjata të ndryshme të këtyre recetave gatimi tradicionale të vendeve të ndryshme, gjithkush gjen veten dhe thot, jo, unë ke kinezja nuk jam, ose unë e gjej veten ke pjata italiane. Dikush tjetër mund thot këndshëm dhe bukur, mua grekja më kënaq. Ne shqiptarët na kënaq e jona. Kuzhina autentike shqiptare. Dhe ajo është, po të marrim në një farë mënyrë, një përzierje ndërmjet kulturave të gatimit të vendeve që ne kemi në brigjet tona përreth dhe të shpërndarjes së tyre. Kemi mbritur sot që të gatuash bukur këndshëm të duhet dashuri. Të gatuash duhet t'i japësh dashuri, duhet ta bësh një pjatë, një gjellë me pasion, duhet ndjekësh me kujdes recetën, duhet të dish të hedhësh në të përbërësit e duhur dhe të japësh atyre kohën e gatimit. Kur isha e vogël, gjyshja ime gatuan të shpejt dhe unë përpiqesha ta ndiqja, qoftë gjyshen, qoftë nënën, qoftë tezën, të gjithë komponentët. Dhe në një farë mënyrë i thosha pse hodhe kaq pak krip, po piperi pse duhet, po qepa pse është kaq e hollë, po në këtë pjatë pse qepa është kaq e në formë rrethore ose rumbullake, dhe zonjat, ndoshta në atë kohë, jo se nuk ishte libra gatimi, ka patur plot libra gatimi, por ç'bënin? Pasonin atë çka kishin parë në pjatat e gjyshërve dhe nënave të tyre, më jepnin, paktën mua, po tregoj një histori personale, më jepnin idenë e gatimit. Unë e kam shumë për qef gatimin dhe një nën që gatuan në familje nuk është gjë tjetër veç se një individ që jep ngjyra jetës. Pjatat kanë ngjyra dhe ngjyrat e pjatave janë harmoni, janë vlerë, jo vetëm vlera ushqimore që mbartin në pjesën e saj, por janë vlerë artistike. Nëse do të shikoni me kujdes, unë do t'ju thoja që shikoni pjatën në librin e parë dhe shikoni sa e bukur është ku përfshihen bukur ngjyrat e mishit, ngjyrat e perimeve, ngjyrat e domateve, të karrotave, të sallatës, të bishtajave, pra gjithçka. Ato kanë vlerën e tyre ushqimore, por tek syri shikon dhe një pjatë të këndshme në ngjyra, ç'bën? E ha i pari. Më pas është stomaku që hyn dhe menaxhon atë çka duhet. A ju pëlqen juve voglusht gatuani? Jam e bindur që po. Të paktën, kështu deklarojnë voglushët e klasës time dhe të paktën, kështu shoh që ndodh me çdo voglush në familjet e kritet, qoftë ai djalë ose vajzë, për të parë nënën të gatuan dhe duke i thënë ta trazoj unë, ta bëj unë, ta ndjek unë dhe në shumicën e rasteve, që nga parashkollorje deri lart, sot ka hyrë si praktike mënyrës së duarve të voçkle në gatim. Mos më thoni që tek nëna ose gjyshja ka bërë një byrek, nuk keni marrë dhe keni luajtur me brumin. Të gjithë e kemi bërë. Merrnim brumin, përpiqeshim ta bënim me një seshte, përpiqeshim ta hapnim dhe nënat tona nuk lodheshin kurrë, po përkundrazi. Kënaqeshin tek në një farë mënyrë edhe byreçkat e voçklet tonat, kur ishin të vegjël, të mijat, por tuajat sot, piqeshin në furrë me shumë kënaqësi. Dhe gjyshja ose mamaja, ç'bënte? Të parin të jepte ose mua më jepte të haja atë çka kisha gatuar vetë, duke më thënë të pëlqeu.
Normal që më pëlqente, normal që ju pëlqen. Ju pëlqen sepse në të keni dhënë pasionin tuaj, keni dhënë menaxhimin tuaj, por shpesh ndodh. Tek kalamajt e vegjël kanë dëshira të jenë nesër një gatues i mirë, një kuzhinier i mirë, prindrit i blejnë që në vogëli lodra të cilat kanë lidhje me gatimin, kanë lidhje me pajisjet të cilat ne përdorim. Ju kam dhënë në foto një nën me 2 fëmijët e saj, të cilët janë veshur si kuzhinier të vegjël, nuk i mungon asnjërit nga fëmijët komponenti i kapuçit, as edhe përparsja. Pra, shikojmë me kujdes. Të gatuash është bukur, po t'i japësh rëndësi gatimit dhe me detajet e përpasjes të kapuçit, të elegancës tek je në kuzhinën tënde, kjo është mrekulli. Është mrekulli dhe ndiqni me kujdes se si voglushi trazon me kënaqësi në tas përbërësit që nëna ka hedhur. Është bukur tek tjetra fillon dhe përzjen në tasin e saj më të vogël përbërësit dhe është emocion tek ata përzjehen të tërë së bashku. Qoftë puna që bëri motra dhe qoftë puna që bëri vllai në entuziazmin. Unë shoh në këtë foto familjen time, familjen tuaj, të keni të vegjël ju kërkoni të jeni pjesë e gatimit dhe të rriteni pak nga pak, filloni të skuqni një vezë, të bëni një sanduiç, të qëroni ose të realizoni një sallatë e kështu me radhë. Çfarë kam sjell në foton tjetër? Ju thash në fillim që ju keni shumë dëshira lidhur me gatimin dhe me vlerat që ai ka. Nuk kam bërë gjë tjetër veç se kam sjell një aktivitet të voglushve dhe kjo ndodh shpesh në klasat tona. Lidhur me gatimin, me panajirin e gatimit, me mënyrën se si ata e servirin. Dhe tek ndodh shpesh, ndoshta në këtë periudhë pandemike, na ka munguar. Na ka munguar edhe fakti, duke qenë që kemi zbatuar disa rregulla që në klasë nuk ushqehemi më, dhe tek nuk ushqehemi më në klasë, nuk është më pyetja çfarë ke marrë ti për të ngrënë? Po ti çfarë ke sot në tas? Në të vërtet, ju çdo ditë në shkollë në të shkuarën konsumonit në një orar, në një fashë orare ushqimet tuaja, dhe kishte raste që ndokush thoshte: mua nuk më pëlqen sanduiçi. Nëna ime sot më ka bërë një bukë me vezë ose më ka dhënë kek, më ka dhënë fruta me vete. Pra të pëlqyerit e gatimit është pjesë e të gjithëve. Të pëlqyerit e gatimit është pjesë e një recete, e menaxhimit të një recete. Dhe si pjesë të dytë mësimore ne do të kishim shkruaj një recetë gatimi. Çfarë ju kam sjell? Ju kam sjell përbërësit e një keku me kos dhe mos më thoni që se gatuani. Të bësh kekun me kos në kuzhinën shqiptare është pothuajse e përhershme, vjen nga gjyshet, vjen nga nënat, është ajo çka ndoshta ju konsumoni mëngjeseve ose vakteve të zemrave me një gotë qumësh ose me një filxhan çaj, por tek është një recetë gatimi, mos harroni. Mos harroni që vjen në radhë njëra pas tjetrës të tërë përbërësit dhe sasia që përdoret për secilin. Të gatuarit ka receta, të gatuarit ka mas dhe masat bëjnë mrekullin. Nuk duhet hedhur shumë krip, se po u bëj gjella e kripur vështirë të hanë. Ose më shumë sheqer se ç'duhet në një kek. Ju e dini shumë mirë që sheqeri është pjesë përbërëse e kujt, recetës së kekut, por ruani masat. Një sasi më e madhe sheqeri do ta bëjë atë më të ëmbël dhe në një farë mënyre ëmbëlsirat sjellin problematika në shëndetin e zhvillimit të çdo individi, por dhe tuajën voglush. Nëse do të merresh me përgatitjen e kekut me kos, do të shikonim që përbërësit e tij janë 2 gota ujë me miell gruri. Do të filloni t'i vini një nga një në tavolinën tuaj të punës dhe më pas do t'i menaxhoni. Çfarë do të vazhdoni të vini për të dytë? 2 kokë ravez, 1 gotë ujë sheqer, 2 filxhan kafeje kos, 2 filxhan kafeje gjelb të tretur, i cili përdoret dhe është pjesë të menaxhimit në ëmbëlsirave, 2 lugë gjelle lëkurë limoni apo portokalli të grirë, po ju bëj me dije që kur kam qenë e vogël, nëna tek më thoshte nxirr këto, nxirr ato mbi tavolinën e gatimit, më jepte edhe të grija në rende në periudhën e dimrit, lëkurën e portokallit ose lëkurën e limonit, e cila jep një shije, një gust të përkryer kekut dhe e bën atë më të këndshëm në menaxhim. Një e dyta e lugës së kafes me sodë buke, që është një nga komponentët e përkryer të menaxhimit dhe ndihmon në ngritjen e kekut dhe menaxhimin e tij. 1 filxhan kafeje me arra të thërmuara, dhe kjo është në bazë të preferencës.
Unë e dua me arra, voglushi, djali im nuk I do arrat. Ma të lutem, thot, nëse do bësh kek dhe për mua, bëje pa arra. Pra disa pjesë të kekut, në një farë mënyre, komponent të ti, varet nga dëshira dhe preferenca e individit. Në fund fare mund të hidhni një lugë sheqer pudër. Tek ju thash që jemi në gjuhë shqipe dhe është një tekst udhëzues, po ju them që jemi dhe në matematikë. Dhe tek jemi dhe në matematikë ne shikojmë masat një nga një dhe me masat jemi marrë në matematikë, por sërish në matematikë jemi dhe tek 1/2. 1/2 është thyes dhe tek është thyes do të thotë që prapë është matematikë. Çfarë do të kemi në përgatitjen e kësaj recete? Në përgatitjen e kësaj recete fillojnë ato kushtëzimet dhe mënyra se si do të kryeni hap pas hapi strukturimin e kësaj veprimtarie mbi përgatitjen e kekut. Dhe do të kemi, si fillim ju këshilloj që të merrni një tas dhe të filloni të rrihni në të sheqerin me vezën. Pra këto janë hapa që duhen realizuar. Duhen realizuar pasi e bëjnë më të mirë ëmbëlsirën dhe I japin asaj kohën e dur për të kaluar hap pas hapi nga njëri komponent I veprimit në veprimin tjetër. Më pas shtoni kosin, gjelpin e tretur, lëkurën e limonit ose të portokallit dhe nëse keni dëshirë ato frutat e thata të cilat janë gjithmonë preferencë e individëve. Mbasi keni bërë të gjithë përzierjen, do të vazhdoni ta përzjeni mirë masën. Do të merrni miellin. Mielli nuk merret direkt nga letra dhe hidhet. Jo, ai sitet. A keni sit në shtëpi? Apo e keni bler mielin direkt të situr në një farë mënyre. Mirë është ta sisni atë në momentin që do ta menaxhoni dhe realizoni kekun tuaj, ta bashkoni atë me sodën e bukës, por sot duke qenë që dhe këtu po e lidh me qytetarin në treg ofrohen edhe mielëra të gatshëm për ëmbëlsira kur I kanë komponentët brenda, mund të keni marrë një miell me sodë buke ose me elementin e përbërës të ëmbëlsirave. Unë po them që ta përgatisni kundrejt kushteve të shtëpisë me sodën e bukës, por kujdes, mos e trazoni ose mos e përzjeni shumë, pasi duke e përzjerë atë shumë nuk bëni gjë tjetër, e ktheni një masë elastike. Dhe nëse masa kthehet elastike dhe këtu është kujdesi që ju duhet kushtoni në trazimin e miellit me gjithë komponentët, do ta bëj kekun tuaj më të fortë, kurse në qoftë se ju e përzjeni atë ngadal, këndshëm, si unë po lëviz dorën nga lart poshtë, ngadal, jepini dashuri. Jepini dashuri kekut tuaj dhe t'jeni të bindur që në momentin që do ta hani dhe ai nuk është bërë elastik, ai do t'jetë aq I butë dhe aq I këndshëm sa dashuria që ju I dhat në menaxhim. Nëse do ta arrihni të shpejt, do t'ju dhëmte, do t'ju ngelte në përdhëm elasticiteti I tij dhe do të vinte I fortë. Pra, kur përgatisim kekun, vlerat e tij të plota janë tek butësia që ai ka në menaxhim. E fundit, e morët e përgatitët, do të merr një enën e kekut, mund të jetë një tjepsi ose një enë e posaçme për menaxhim, lyejeni atë me vaj, hidhini pak miell dhe hidhni përbërësin. Pra, të gjithë atë që ka përdorur dhe menaxhuat si tretësirë të përgatitjes kekut, futeni në një furrë, e cila është fillimisht e ngrohur, por do ta lini të piqet në të dhe ky është kusht duhet. Pra pasi temperaturat në gatim kanë vlerat e veta. Ndonjëri mund ta çojë në një temperaturë të lartë dhe keku mbetet I qullur, siç mund të jetë një temperaturë më e vogël se ajo që është e përcaktuar në recetë dhe ai sërish mbetet I qullur ose I papjekur mirë. Cili është kushti? Pra duhet, dhe ja u thash në pjesën gjuhësore të menaxhimit të teksteve udhëzuese, duhet që ta fusni atë në furrë dhe ta piqni për rreth 35 deri në 40 minuta në 180 gradë të furrës tuaj. Mbasi ka mbaruar pjekja dhe e keni provuar atë me një thik ku nuk ka ngelur pjesë e njohur me menaxhimit, lëreni të ftohet. Tek e lini të ftohet pak, mbi tavë, kur ta ktheni në pjesën tuaj të servirjes, pudroseni me çfarë? Me sheqer pluhur. Ajo çka do të kërkoja dhe do t'ju thoja është që gjatë përgatitjes së kekut, një pjesë të tij ju mund ta përzjeni atë me kakao,
pasi mund të ketë voglush që këtë lloj gusto e kanë shumë për zemër, dhe t'ju bëhet një kek i përzierë ndërmjet kafes dhe bezhës dhe me ngjyra të përkryera, po dikush tjetër mund të thotë unë e dua të tërin kakao. Po jeni të lirë ta bëni, por në momentin para se ta fusni ato në furrë, hidhini dhe kakaon, trazojeni këndshëm dhe jeni në rregull. Cili do të ishte? Të gjithë ne shqiptarët, por jo vetëm, në gjithë botën është shpreha ju bëf të mirë. Pra mbasi ju i keni dhënë pasion, dashuri, kënaqësi recetës tuaj, ju është dhënë keku i pudrosur në fund me sheqer pluhur, i këndshëm në ngjyra dhe po ta shikoni është i bardhë, kaf, bezh, është një pikturë. Në këtë fotografi, ai që e ka kryer kekun kuptohet që ka dhënë dashuri, kuptohet që ka dhënë emocion, kuptohet që ka dhënë ndjenjë. Po pse vetëm kek ham ne? Po jo more jo, ne ham gjëra të tjera plot. Ne ham sallatra. Dhe sallatrat kanë vlerat e tyre ushqimore, sallatrat kanë kënaqësinë, në art pamor sallatrat kanë bukurinë e ngjyrave. Një sallatë e bukur me të gjithë përbërësit të kënaq syrin, ka harmoni të plotë, e zbukuron tavolinën dhe ke sallatrat ju voglush e merrni iniciativën. Filloni ta lajun sallatën, ta lajun domaten, ta presun domaten, ta presun qepën, pra të marrëdjathin varet se cilën sallat përdorni. Sallatrat janë stinore dhe ju këtë e dini. Sallatat që ham në dimër nuk mund të jenë të ngjashme me sallatrat që ham në verë. Ato që ham në dimër mund të jenë edhe në modelin e turshive dhe shkojnë shumë bukur me stinën. Por çfarë kanë tjetër sallatrat? Në kohët e fundit i është dhënë shumë rëndësi kulinarisë në një drejtim, në paraqitjen e bukur të pjatave, në entuziazmin e pjatës dhe ndoshta është punuar fort bukur edhe në një drejtim, në sasinë e pjatave. Ne shqiptarët kemi një mani të bëjmë pjata të mëdha, të mbushura plot, e t'i marrim e t'i konsumojmë. Kurse sot ofrohen pjata elegante, pjata të këndshme, kur përbërësit e tyre kanë vlerat larta ushqimore. Nëse do të ndiqni me kujdes sallatat janë stinore dhe mënyra e dhënies dhe kujdesi për to është art. Shikoni sa bukur e ka zbukuruar voglushja dhe janë të tëra sallata të bërë nga fëmijë në procestin dhe në festat tona, dhe po i quaj festat plota, të kulinarisë në përshkolla ndër vite. Ajo çka do të flisja bukur është arti i kuzhinës shqiptare. Është arti i trashëguar nga shekujt. Kemi folur në histori për gjithçka, por kemi folur dhe për mënyrën e gatimit dhe pasimit të saj ndër vite, ndër shekuj, ndër breza. Janë disa receta që mamaja ime i ruan me fanatizëm dhe mi ka lënë amanet t'i ruaj dhe unë. Dhe unë i kam shkruar në letër keku i nonës, mishi i pjekur i gjyshes, duke i ndarë ato sipas krahinave, se në Tiranë nona i thuhet gjyshes, po kur është në Berat, siç ishte gjyshja ime tjetër, unë thosha i gjyshes. Çfarë kishte? Zonjat e kohërave të vjetra kishin recetat përkryera. Zonjat e kohërave të vjetra ndoshta ato kishin një gjë më tepër se ne sot. Nuk shkonin në punë dhe gjithë ditën ja dedikonin gatimit. Por tek unë jam një pjesë të ditës në punë dhe nënat tuaja gjithashtu, ne jemi të detyruara të gatuajmë gjellëra dhe menaxhimet të tyre në shpejtësinë e ditës, dhe ajo çka japi më shumë pasion dhe dashuri mund të jenë fundjavat tek jemi pushim, qoftë shtunën dhe qoftë dielën. Çfarë kërkoj nga ju voglush? Nga të gjithë ju. Dhe do t'ju them pse e kërkoj. E kërkoj sepse ju njoh mirë. Njërin nga ju e kam patur në shtëpi dhe sot është rritur. Ju nuk i doni shumë gjellët. Kur vjen puna për gjellë me patate, gjellë me spinaq, gjellë me pras, i thoni nuk e dua. Jo, duhet ta hani. Duhet. Ndoshta mos e konsumoni të tërë pjatën që nëna ju jep, për vlerat e përkryerat asaj pjate ju duhet i merrni, sepse nesër, dhe nuk po them nesër, po them nesër kur ju të rriteni, mungesën e këtyre vlerave ushqimore do ta ndjeni në zhvillimin dhe mekanizmin tuaj jetësor. Hajni ushqimet që ju gatuajnë nënat, gjyshet, dhe ju e keni kaluar kohën kur vini me pjatë dhe ja u japim në gojë, por ju ç'bëni, tek nuk ju pëlqen ose nuk e doni ta hani ta lini në tavolinë. Unë i kërkoj nënave një gjë. E ulura në tavolinë si familje, konsumimi në tavolinë si familje
nuk është dhe mbetet gjë tjetër, veç se artë i bashkërendimit të punës në familjen shqiptare. Në shqiptarët e kemi patur tradit gjithmonë ullje në tavolinë të tërë pjesëtarëve të familjes dhe kemi patur kulturë bashkëbisedimin ose bashkërendimin e ditës në ato momente. Detyrë shtëpie. Tek jap detyrë shtëpie do t'ju thosha që të dashur shefa të vegjël, po ju quaj shefa të vegjël se e di që e keni kënaqësi dhe ju e dini shumë mirë që në televizionet ndryshme, në formatet ndryshme mediatike, kanë filluar të bënë master shefat e vegjël. Juve ju pëlqen sepse jam e bindur që tek ndiqet dhe gatuhet në familje, të tërë kërkoni të jeni çfarë? Pjesëtar të gatimit. Shkruaj një recet gatimi. Nuk kam thënë të cilit lloj, nuk kam thënë as të sallatës, nuk kam thënë as të gjellërave, nuk kam thënë të përgatitjes së brumrave, përdorni dhe sillni gjellëra, brumra, kuzhinë tradicionale. Merreni shkruajeni atë sipas gjithë komponentëve, sipas mënyrës dhe përbërësve të përgatitjes dhe çojeni në klasë dhe shikoni dhe krahasoni me njëri tjetrin se cila do të ishte receta më e bukur dhe se si do t'i këmbenit ato duke vazhduar veprimin. Tek mbarova, ju uroj me kënaqësi. Ditë të bukur të mbarë në vazhdim dhe ndihmojini nënat tuaja në procesin e gatimit. Mirupafshim.